shteti i ka mi fjalë ashtu i do, se nuk ka marru procesi. Kështu shprehet babai i vëllezërve gocaj që mbetën të vrarë pas një konflikti për shezlonet në zonën e plazhit në Velipojë. Policia Shkodrës ende po punon për të zbardhur ngjarjen, por çfarë parashikon ligji për ndarjen e zonave të plazhit? Sipas legjislacionit në fuqi, është Agjencia Kombëtare e Bregdetit, institucioni përgjegjës për dhënien në përdorim të hapësirës së plazhit, që ka një afat nga 1 deri në 5 vjet. Ky ligj parashikon që për hotele dhe restorante që janë struktura të qëndrueshme, të lidhin një kontratë edhe 5 vjeçare. Më të avantazhuara për të siguruar një leje për shfrytëzimin e zonës së plazhit janë subjektet që ofrojnë edhe struktura akomoduese për pushuesit, por edhe restorantet apo baret me një kapacitet për 20 tavolinash ose më shumë. A 2CNN kontaktoi me Ministrinë e Turizmit që nuk pranoi të jepte një prononcim pa mbaruar hetimet në lidhje me këtë ngjarje, ndërsa theksoi se lejet për shfrytëzimin e plazhit janë ende duke u shqyrtuar pasi subjektet e interesuara kanë aplikuar në portalin i Elbenia. Agjencia Kombëtare e Bregdetit nis kontrollet për zbatimin e rregullave, menjëherë pasi subjektet, pas miratimit për përdorimin e zonës së plazhit, lidhin kontratën me bashkinë ku paguajnë tarifën që përcaktohet në ligj.